Bora Zemani I bën dedikimin më të bukur dashurisë së saj të parë. I ati Bora Zemanit, Aslan Zemani, festoi ditëlindjen dhe sigurisht urimin më të bukur e ka marrë nga vajza e tij. Bora ka ndarë në Instagram një video të shumë viteve më parë me babain e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kur ajo ishte një vogëlushe dhe shumë e ëmbël, për këtë rast të veçantë, për të jatin, Bora ka zgjedhur fjalët më të bukura për t'i shprehur atij gjithë dashurinë. Edhe ishin vite të bukura për dashurinë time të parë. Për këtë rast të veçantë, për të jatin, Bora ka zgjedhur fjalët më të bukura për t'i shprehur atij gjithë dashurinë. Edhe ishin vite të bukura për dashurinë time të parë. Të dua ba, shumë. Ky babi im është shumë i bukur, përfundimisht. Ka shkruar Bora për krah fotos së vjetër me të jatin. Moderatori e ka treguar dhe më herët se ka pasur gjithmonë një lidhje shumë të veçantë me babain e saj. Madje disa vite më parë për ditëlindjen e tij, ajo shtoi një tatuazh të ri në trup. Bora gvendi me supin e saj disa yje të kuq që përkonin me gradën e fundit që babai i saj kishte mbajtur si oficer i forcave të armatosura. Surpriza ime për babin, grada e kolonelit, grada e fundit që ai mbajti në 30 vite punë si oficer aktiv i forcave të armatosura të Shqipërisë. Tani do të jetë në supin tim për jetë, një tatuazh i vogël me kuptim të madh për mua. Të dua ba, jam e fat që të kam dhe ndiem krenare që jam vajza jote. Shpirt i bukur, shkroi Bora sa kohë pasi zbuloi surprizën e madhe që kishte përgatitur për të jatin.